no caso se mostrar para nós. É de Zulapi. E tili, shkon nga Vermoshi, në Tiranë, në Konispol brenda ditës, si që thot edhe Fiku, si Superman. Eh? Pse shkon? Shkon se janë ndërtua rrugët. Kjo e vërteton. Pavarësisht e këtej, kur kthehet në Tiranë, del në televizor dhe ankohet sikur e bëri me gomar rrugën. Po nuk e bëre me gomar, e bëre me makinë, more gomar. E bëre me makinë, sepse rrugët u ndërtuan, rrugët që tallet ti. Rrugët u ndërtuan. Dhe ato që ke lënë për gjysëm, si rruga e Elbasanit, si rrugët e tjera, që ke lënë për gjysëm, nuk e hedhur një lopatë, se i kishte mendjen të vidhje me fasada, të gjitha do t'i ndërtojmë.